شفتوا اللي فتون ده كان Po që atë është një ase? Ta Ghost Mas që saj famës E bosh nërë qatë olë qasaj Ka me më në O, më ka që më O, që këtë ashtë për marë Qicar Qicar A i pe? Veç që ndonjë me njera Qytë për dokën më re? He, je, i kam bot i qka Unë hitë më kështë shavallohet Pa, po, po, dhe nuk shihen Veç arma ju shike Jo, normal nuk më nësh me gju kur i me të Po nuk janë me të Këtë nuk ka me të Qicera jenë Po, se qëre, që qysh po këcen e krejt A, po Ku me zi... Qy qy... Po ola... Aja bujnë arë po... Pa bujnë të barë... Ne te që... Te që e këzonët... Farë vorë... I dhe pa i shqyë të zhjua Bënja, bënja video të qitëm Po Të fitu me e kanë Ku, ku për nalë kanë shku? Dhe na Shqy, shqy, shqy Shqy, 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 oj, shqy O e mëtën E më kënë të e mëtë Far në bërë Që 5 vetë atë e kësyrë një Kej kam ja buar i parë Tjetërën, dhe? Kur për e gënë armën së përshien hitë? Ja Po do këtë vetë qadra E në... Asë ka të kërë Na i gëleqme si grive Ja gëleqme pëse së më do vë E? Ka bo në e cënë vë Po shpejt po e cë Ta Që ta vëdojnë Tam gjyqin si shesha heq, kënë të më prish Po edhe ku më në të në ardhë gosti dhe atë Edhe me luftu, ku në poshtë të luftu Gosti vjen dhe atë Të luftu? Që kush në kam i që? Pet
Čeče, večere, dok od te neć. O. I prešama. Tak kupil to na najka. A ve čas bi ja pedu pra sošije na bosta. Ve čas to sam ili to. Devete. Etne. A din ti gost što na mači te. Asphalt damage. Чуть, чуть, чуть. Ух, так как она отворит. Видите, я раз здесь. Темно там. Пол нового как он. А? Скина, что? Кукан мир. Ну ёк, я си гост, кей та тот гост, ты типа, а где что? О, ведь цвета борт, портфолит. Сал не ряха был свинер этот. Там вот штука. Smart. Здесь. Сюда-то. Чего-то не чито какая-то не кстати это мы все. Но ведь на кого не их функции, но мы это. Nga të qepi ku ku po nalë përshkujnë me jumpad. Aha. Jeta. I kaj në një liki diki. Gje. O. Shumë shvejt e ka nga. E mëtën. Я не знаю, как это было. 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 Damage more. Yeah. No, не знаем, доктор.
Eko.